Së ka mërë një komendë? Keni një komendë, zotja Gjia, prisin të vendimin? Ikim procedurën dhe shkojmë prapë gjykatë apelit, një lloj. Faleminderit. Zotja Gjia, prisin këtë vendim, çfarë do të thotë i gjykim? Po me ty do merrem. Ashtu as u doli atje edhe erdhi këtu. Mirë, atëre. Kërkimet tona ishin më të gjera se sa vendimi i gjykatës së lartë, kolegji i apelit, neve dhe dy kolegët e tjerë e shtrim ankimin në kërkimin final duke kërkuar që ta zgjidhte çështjen në themel, gjykata e lartë. Gjykata e lartë e rrëzoi këtë kërkesë dhe u përqendrua vetëm në shkeljet procedurale, të cilat i morën në analizë dhe konform gjithë kërkimeve tona që bëm në seancë. Dhe u shpres që procesi, pa hyrë themelit fare, gjë që ne kemi mendime ndryshe, po kur fletë gjykata dhe aq më tepër gjykata e lartë, nuk ka drejt njëri të bëj komente. Përfundimisht gjykata e lartë vendosi prishjen e vendimit të gjykatës së apelit për korrupsion dhe krimin e organizuar dhe paraqitë arsye të cilat kishin të bëjnë me shkelje të rënda procedurale që e cënonin vendimin konform ligjit procedural, konform praktikës së gjykatës së lartë, gjykatës kushtetuese, gjykatës europiane drejtave njeriut dhe gjykatës së drejtësisë të Bashkimit Evropian. Dhe e ktheu çështjen në po të njëjtën gjykatë, por me trup tjetër gjykues, duke riparuar të gjithë këto shkelje procedurale. Do të kërkoni tani në gjykatën e apelit. Ne jemi gjithmonë në insistimin tonë të konsekuent dhe të pa ndërprerë që ne kërkojmë pafajësi për. Zotëria, cilat ishin këto shkelje procedurale? Tashi un mbajt atje gjysmëmore tashi të them edhe një herë që të them shkelje, megjithatë në vijat përgjithshme po themi në tre pika kryesore gjykata e lartë përmendi shkeljet. Shkelja parë kishte të bënte se në gjykim në apel kanë marrë pjesë gjyqtarë të cilët kanë cënuar panshmërinë dhe pozicionin juridik të individit në procesin penal, sepse kanë shfaqur mendim dhe kanë dhënë vendim në një çështje të lidhur me fakte të lidhura dhe të cilët nuk u shkëput dot nga interpretimi i atyre fakte. Edhe pse këta gjyqtarë, për hir të së vërtetës, kërkuan dorëheqje, po si nuk ju miratua dhe opinionet e tyre për bazueshmërinë e dorëheqjes e kanë dhënë me shkrim. Pavarësisht se gjykata ose autoriteti drejtues i gjykatës së apelit të posaçëm nuk pranoi kërkesën për dorëheqje. Kjo është pika e parë. Pika e dytë. Po ndalemi këtu te gjyqtarit, te zonja. Po tash kjo është shumë e gjerë. Albana Boksi në cilësinë e gjyqtarit Sira Shorti dha dorëheqjen e cila miratohet nga drejtuesi i gjykatës. Drejtuesi i gjykatës, edhe pse kishte mendimin me shkrim të argumentuar Albana Boksi, nuk e pranoi. Kështu që ne ju drejtuam në midis shkaqeve edhe këtë shkak në gjykatën e lartë dhe në referim të nenit 4 e një sër nenesh të tjera, që s'është vendi për t'i përmendur, gjykata pranoi si shkelje të rëndë që bën vendimin e cënueshëm në çdo rast. Avokat, zot Tahiri, prej muaj është shankuar, zvarritem, mbahem pek me këtë proces, ka gjatë tani procesi prapë nga e para. Si e lexoni ju? Jeni të kënaqur me këtë apo? Njëri që ka një problem me drejtsinë, do të shkëputet sa më shpejt të mbyll procesin e vet, dhe kjo është më se normale. Jam apo si jam i kënaqur unë, është tjetër gjë ajo, se unë e shoh më nga brenda drejtsinë për shkak të vështirësive që ka në kuadro, në nga arkesat e ndryshme që kanë. Mbyllet ky proces brenda 2021-shit? Nuk jam kompetent për këtë. Kolegji penal, zoti Saduçi konkretisht ka dhënë dorëheqje, na u bën të di për arsyet se pse nuk është pranuar dorëheqja e tij? Ja, nuk bën arsye të ditura, thjesht për respekt dhe në zbatim korrekt të ligjit. Zoti Saduçi kur çeli seancën bëri të ditur që nga ana e tij kishte një kërkesë për dorëheqje dhe nuk ishte pranuar nga një gjyqtar po gjykatës lartë që ai të shkëputej dhe të mos merrte pjesë në këtë gjykim. Dhe fakti që ai ishte në atë gjykim tregon se ai ishte respektuar vendimin e gjyqtarit që nuk ja ka pranuar dorëheqjen. Cila do të jetë strategjia e radhës? Strategjia e radhës tashin ne presim që çështja mbasi të bëhet vendimi, të zbardhë vendimi, të shkojë në gjykatën e apelit dhe ne do insistojmë gjithmohon për pafajsinë tonë. I drueni një dënimi, një pranimi kërkesës të SPAK-ut në apel që kërkoi 12 vite burg apo tash në parim çdo njeri kur ecën në rrugën e vet të drejt suksesit ka bashkëftar dhe dështimin. Por neve jemi optimist dhe të sigurt në
në gjendjen aktuale që janë aktet në dosje dhe mbi atë gjendje ne jemi edhe të sigurt sepse drejtësia do shkojë në vend duke i dhënë Samir Tahirit pafajsë. Paçi sukses. Faleminderit.